Ardhën e Omër. Disa prej juve, pasi që krijohen edhe lindin në këtë botë, kthehen deri te mosha e shtyrë në vite. Wa minkum man yuraddu ila ardhën e Omër. Ardhën e Omër i thojnë ditave kur ti mo në këtë botë je gjallë, po s'krin asnjë punë. Kjo fazë, kjo etapë e jetës është për qëllim në këtë ajet këtu. Edhe mua je, nuk ke kalu hala, nuk ke dalë prej saj dunjohë, nuk ju përshëndet, je i këtu edhe qarkullon me një mënirë prej mënirave, po ma prej tije nuk ka mundësi me li pas një dobi. Këto janë këto dita për të cilët flet Kurani i Kerimin këtë ajet. E pastaj, masi që ai thot, juve disave, jo keve, disave ju lam me jetu deri në këto dita, e zbërthan Kurani i Kerimi me diçka edhe më në vazhdim të ajetit. Thot, likejla ja'lame min badi ilmin shej'a. E bëjmë ashtu njeriun që pasi din të mos din asë gjo. Ishte hoqë, ta shtis për a i din ajetet që na i ka spjegu 50 vite, për mensh. Ka qenë një hoqë i furishëm në kursin e gjamiës, i ka bon 90 vetë, e kini vetë për abdesin, sa sharte i ka? Për në shiqen mesinës për di abdesin, sa sharte i ka? A i qina i ka spjegu detalët e kësa i gjohes, për në i din 4 kushtet, 4 shartet e abdesit. A shbon 97 vjeqar, a shbon 95 vjeqar, a shbon 100 vjeqar. A i qik ishte filozof, edhe flitte me një ton të lapsit apo të gjuhës shumë të lartë në për regullimin e ndërtimin e fjalive në libra të veçanta, ta shti ka dalë për sokaku, edhe po hetë, po e bajnë për krajim e atregu kë e patë derën. Filozofin e qojnë të kapijgjiki vetja, kjo ka dera jote, ka mërë në rrugë. A i qina e prem të fijatin e duhonit një ditë për ditëve, edhe kur hasë të lmesin e dengave u drillë të monopoli. A i zotnia i dohoni që ishë mënu me fmit e vetë 11 muj e disa dit. 11 muj e disa dit, para pasunies vetë të munduar a i me gruën edhe fmit, i thot ati, edhe ti ki cullë. A shdorzu se a i po e drilë vendin, po e drilë tokën ka pohet, na qenë ka a i dikushi, kur ti bëhe 65 veç, 80, 80, s'po shkoj për këto përmi të adhlejt se kemi pak qëtër muhabet. Del në rrug e mështetet për një telit, një shtëpijes me një vend a që edhe jep kalojnë ato që e kanë që duhonin një dit për ditve edhe thojnë ato këtu. Thojnë Allah, Allah, si shka qenë ki një herë e shka abo. Shka abo, asë gjënë sa abo përvesh se shka thotë Allahu Gjelle Gjelalu. Unë disa i fjeli deri në ditat e më nënshmuara të jetës atyre. Qka janë ditat e më nënshmuara? Kur njeni prej atyre e lutë Allahun Gjelle Gjelaluhu me jaqu me lajqin e shpirtave. Po ajo zven, se ajo e ka datën e dame kur ven. Ajo ven kur ja ka caktu Allahun Gjelle Gjelaluhu, jo pas si pas dëshirës ative. Ardhalul Omër, elan njoni një popull prej popojve 90 vjeqarë, 85, menejt vetëm në dhobë, veç vetë menejt në dhobë. E pastaj rinaj me një kosa ka mundësi me qëndru, pastaj i hupin mundësit ati të qëndrimit edhe të qëndresës të shërbimit të vetë. E vdes mas një kohë e pabuk, vdes mas një kohë për një piku i s'ka kush me afru, vdes mas një kohë e ajnë në mënirën e vetë që shdes, e pastaj hin derrat e oborit, e hanë mrena ilon ati vetën këpucën edhe komën që e ka përfshin këpucën. Këto janë dita të cilët Allahu fletë në Kurani Kerim. Këto i përfshin Allahu muslimanët edhe jo muslimanët. Po muslimanët e kanë obligim që i prindin e vetë mos talon në këtë mënirë me vdikë. Ato e kanë obligim. Për shkak se në spjegimin që do të vjenë në ajetët e sotit, ato vetë do të shofin se shfar rotet të bukur të jetës selin prej filimit e derin barim ato që janë musliman. Inna Allaha alimun qadir. Thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, unë i di gjanat edhe jam i gjithë mundshëm. Unë i di ato edhe jam i gjithë mundshëm me i sel. Dita të randa, mas diturijes, diturije shterën,
pasi që ke qenë i ditur edhe i mprept të prit ke goja si shpata, pas taj s'pëna i djemën e gjallit. Ma në fund gjallin tonë për e pyt ke ti që shepat e emnin. Edhe pak ma vonë, pika keve ti, se kam fjallën për ato që ka e në shpitë si që e ditë, po për njerëzi që janë fut në vite shumë thellë, që Allah u fletë në këta jetë në Kurani Kerim. Pse kështu? Sa kështu është inderuar i gjëmat në Kurani Kerim, përshkak se Allah u gjëllë gjëlaluhu me ato që i vdesin herët, me ato që i vdesin në motët e rajat të jetës atyre, ban një sprovë, me ato që i vdesin në vetë në vitet e shtira, ban një sprovë qëtër. Sprova aktive të rive, është diçka ative, diçka qëtër, qka kanë mes një në sprovë dhe qëtërës. Aj që i vdes i ri, Allahu e ka sprovu ate dhe prindin e ti. Dënë me paguit prindin me një gjën që aj vetë s'ka pas me arrit kur. Aj që i ka met me jetu prej muslimanve deri vonë, aj sprovot me durimin, edhe, durimin e besimit edhe kam nguljen në fe, a i ka sprovat e pasurijës, a i ka sprovat e diturijës, a i ka sprovat e qendresës, a i ka sprovat e luftës, a i ka sprovat e sadakave, a i ka sprovat e sinjësis se flokës ati, a i ka sprovat e smundjeve që e kanë kapat ta të njetën, a i paguot pra me këto, a i qif diqiri, a i paguot me mungesat e këtive që su ka varrasti me i fitu, ajaben li emri il mu'min, që dje madhe me muslimonin. In asabet husarrau. Hajde kolë në një minut. Inderuar i gjemat. Ashtë sprov. A i që ka vdek i ri, i ka në munges këto, që i fitoj plaku, po Allahu Gjellë Gjellalu hu paguan. Ka thonë që dhijash me muslimonin, kur ti, për nga mera alisatu selam, kur ti vjen ati mirë, ashtë në dobinë e ti, se banë faleminderim, kur ti vjen ati keq, ashtë në dobinë e ati, se thotë se banë durim. Pra në rastin e faleminderimit, aja ashtë në dobi. Në rastin e sabrit, durimit, aja ashtë në dobi. Ka thonë që dhijash me muslimonin. Në të dianët, aja fiton. Edhe kur desiri, fiton. Edhe kur des plak, fiton. Edhe kur des ismut, fiton. Edhe kur des paprit, mas, fiton. Se neve njerëzit në pysin, thujnë, miro gjo ki plaki. Ki e toj 70 vetë, 70 vetë ditë, ka bose vapa, elhamdulillah. E me vra, hoqo vetima, një muslimonin, kushkon ki, shkon gjennet, kushkon. E vrat vetima, shkon gjennet. Po dish prej infraktit, shkon gjennet, se është musliman. Vdekja befasisht e muslimonit, është rahmeti Allahu Gjellë Gjeralu. Ka thoni kam, në hadis, ka thoni kam disa robë, të cilët i smuj atë shumë në jetën e atyre, para vdekjes, atë shumë ju qoj lodhje dhe smundje të mëdha, kur ti nxerri prej dunjos, që jam kam lonë asë një gjuna pafshi. Ska në mosh ka mu përgjigje, kanë kri ketë me smundje. Pra është qudi punë e muslimonit, a i në gjitha prizmat, në gjitha segmentet, a i është në fitim. Kë ishin disa fjallë, në lidhe me qeshtjen e jetës, dikush vonë, e dikush herët, e dikush pësat linde me një herë, dikush pësat linde me një herë vdes, e ki, ki hinë gjennet gjemotin dërshëm, po le që ki hinë gjennet, po ki hinë prindi i këti pas ta në gjennet. Tha Rasullaj me një hadis, tha 3.000 vogël ku i kanë dek vajgjit gjennetin e ka. Në me zhlis një grua e ngrejt i zonin, tha ja Rasullallah kam një pytje, sa urdo, sa e di, pa i këshim vdeka, sa i di, interesoj ke qeshtja vetë, sa e di të vogli, sa di ku i kanë vdek, vajgjib gjennetin e ko, e ngrejti një gru e dorën, sa e Rasul Allah, po kur si kanë, ku i ka vdek vetëm një, sa ku i ka vdek një, vajgjib gjennetin e ko, edhe ajo që si këshim vdek, hiq edhe e ngrejti dorën, piti pasaj, sa po ku i si kanë vdek, sa para to që si kanë vdek, edhe kanë nejt në rrugën e Allahu Gjelle Gjelalu, tha, jam unë. Kështu tha Rasullullah R.S. Tha, jam unë për ato, i thomë Allahut me mi falë nesër. Për ti jo musliman, po pregaditën një dasëm shumë e mare për irjen tonë në gjennet. E tha, pra, kullu ummeti jadë khullu lë gjellëna, kejtë ummeti jam, tha, hinë gjennet. Mëse në zërmin dilin e më njerë të bardhin, se u bo.
Se Allah se ki konë, mësë lujtë, mësë prekë në gjepë kur një sen. Mësë ingrejt durët më vëra, prapë se Allah se krimit i e. Ka thonë, kullu ummeti e dukullu lë gjenne. Kejtë, jetë kullu në gjenne, ta kejtë hinë gjenne të umeti jemë. Tha, illa men eba. Tha, vetëm aj që zdonë me hisë hinë gjenne. Sahabët e ingrejtë në zonin, sa një Rasul Allah. Wa me jeba, kushash aj që zdonë me hinë gjenne, ta kakë si koke. Tha, Rasulullah, i ka, tha. Ka sa prej njerëzve që s'hinë gjennet. Edhe kush janë ato që s'dojnë me hinë gjennet, vetë me dëshirës do me hinë. Tha, a i që ka bo një zullum natën, e ka mbulu Allahu Gjelle Gjelaluhu të keshën e ati, kur ka dalë ditën a i vetë, po ka lëzën që ka bo natën. Tha, kis po do me hinë gjennet. Ki vetë s'po do. Tha, Allahu Gjelle Gjelaluhu, ja ka mbulu të keshën që ka bo natën, se pa kush i fare, Allahu Gjelle Gjelaluhu është mbuluës i robit vetë kur të boje keq me një vend kusë shakur kush jam mbulonaj a i zdel me vikat o ju filonin tërë ju se patë e boni këta këta Allahu nuk e banë këtë pun sa del me njës a i e ka pëjshien sa a dishe i kam bo filonit prom vetë e zbulon sa kisë po donë me hinë gjennet kisë po donë me hinë gjennet ditën e kiametit Allahu qatë që i boni natën një të keqe, edhe se pa as kushi, as që të regoja i dikuj, met ajo e mbuluar për gjithmon mo, met e mbuluar për gjithmon. Edhe vdic, se dit i kushi? Ditën e kiametit, e merë Allahu në vetmijën e madhërijës ati i këta, edhe i folë këti një fjalë në vesh gjëmatin dërshëm, i thotë këti në veshin më madhërijën e ti se, atë punën që i bënë të i natën edhe s'pa kur kush e dimna, hinë gjennet. Në pytjen se pse me ja tregu këta, pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu na tregon neve mirë në përmet lajmeve kuranore edhe spjegimeve të hadisit se po mës t'i thonë të këti ditën e kiametit se t'i e pa të bo këta në atë ersin që s'pa kush i net pëm, ki kur t'hinë gjennet dhe të thoje kështu. Këto s'pidishin këtë punë. Ki do të rritë në gjënëta gjëbërë dhe thoi, ah, edhe këtu kejtë punë të pidishin. Jo, jo, atje kejtë punë të din. Pa ta përmend këta se lonë, po nuk gjikojnë për këta se pa të qitë të në sheshë.